Infrastruktura rrugore është një shqetësim dite për banorët e qytetit bregdetar. Rrugët mes lagjeve kanë të trashëguara probleme që lidhen me mos investime dhe që reflektohen në asfalt kritikisht të shkatëruar, mungesë trotuarësh, ndriçim, gjelbërim e të tjera. E ndërsa çdo ditë flasim për projekte urbane me hapësira publike, problemi i këtyre banorëve lidhet me rrugët plot gropa që në dimër mbushen me ujë dhe në verë gjithë pluhur, të cilat bëhen shqetësim si për qarkullimin e mjeteve, ashtu dhe për lëvizjen e lirë të këmbëpsorëve. Këta të fundit shprehen për mikrofonin e Adrian Net se duke se shqetësimet e tyre bien në vesh të shurë dhe ndër vite ata e kanë ngritur problemin e rrugës dhe askush nuk i ka dëgjuar. Kjo rrugë tash është bërë për faqe të zezë. Është edhe materniteti, janë i fjalë diçka të objekte të rëndësisë lartë. Edhe po kjo po kështu është. Nuk i di tash çfarë do bëjnë to. Bashkia e re. Inshallah, shpresojmë. Nuk i këndot edhe mu i qanë këshu ka majnë palë si atlet e këshu se këtu po tjesh me këpus të fëve qafët. Êshtë rrugë që gjithë lagjat nëmër 8 këtu kalon edhe shumë keqë. Kemi thënë disa herë që në ndimoni për këtë rrugë, mirë po, asë gjithë po bërë. Qështë atë tjede, dherja të jesip mund tjetë 200 metrë. Këshu që jemi të pak nëqëm për këtë rrugë. Të rregullojnë se kalojnë njerëzit, ne jemi njerëz punë në lagën komot. Të rregullojnë e na atje atje. Kjo rrugë ku ndalëm sot me kamerën tonë, gjendja e secilës flet vet, nuk është e vetmja në këtë qytet që për shkak të rëndësishme ka numri të banorëve, por dhe të ardhurave që gjeneron, duhet të ishte një qytet me infrastrukturë model.